Jemi rikthyer në Sport On, këtu në Radio Urban FM, ishin e 3.5, është koha për intervistën e tretë sot, dhe kemi pas mix sportesh, kemi pas fillimisht futbol, pastaj tenis, dhe koha është për një sport që krejt kanë qenë nështë ta me bo, po është kogja i shtira dhe shumë i komplikum, bëhet fjallë për notin. Kemi këtu në studion e Sport Onit Rita Zeqirin, e cila është ka në fakt 14 rekorde nacionale, po ashtu ka qenë pjesë marrëse edhe në Olimpiadë dhe ka një përvoj të madhe në sportin e notit. Faleminderit shumë Rita që kjo ardhe dhe më vjen mirë që mas një 2 vite gjysmë që s'ke qenë intervista i këtu në Sportën me emisionin e sportit në Urban FM. Ja, faleminderit shumë për ftesën, s'kom hezitu me pranu ftesën, kështu ju marrë me një herë edhe pse ka një 2 vite ose 2 vite gjysëm që nuk jam pjesë e intervistave dhe kështu s'kom qenë shumë prezente në publik, po ka qenë një periudhë dhe një fazë transitore për mu, edhe në aspektin personal, për edhe në aspektin e punës, kështu që jam fokusu 100% tek vetja dhe tek puna që e bëj. Je duke i ushtru gjeneratat e reja, po që të filloj mas pari me ty, pastaj bisedojmë edhe për tema tjera, po ka interesim për sportin e notit edhe nëse krasëm pak me kun kur ti ke fillu hapat e parë, qysh më nësh me krasu? Po, për momentin roli jam në step është trenere grup moshave të reja, prej 8 deri në 12 vjeq, do me thonë ju shtroj kryesisht garuesit. Ka qenë që kjo një periudhë ku në komponu shumë edhe në ngritjen time profesionale, po edhe në kontributin tim për brenda sportit të notit, edhe për klubin edhe për prezentime tona ndërkombëtare. Më i me i cek disa suksese shumë të mëdha të cilat i kemi arrit, të cilat s'kan qenë shumë publike përvec se i kemi publiku në rrjetet tona sociale. Ne tash i kemi vish 2 super notuse të cilat janë në ranglistën evropiane, janë të renditura të parat. E kemi notusën Bora Ademi, cila është vish 8 vjeqare, por në ranglistën Evropës në 3-4 disciplina renditet e para. Notarja tjetër është Parga Abazi, e cila është 10 vjeqare dhe tash prej vendit në të 23, është renditur në vendin e 11 në Evropë edhe presim shumë shpejt të renditet në top 3-she. Kjo është një gjeneratë në tuzve me cilët më i me thonë që presim medalje të nivellit të lartë. Unë mendoj që Kosovës natë për momentin edhe notit kështu si sport po i mungon veç një medalje nivellit të lartë për me kurorzu krejt që ato rrugtimin tonë dhe sakrificën tonë që kemi bërë në këtë sport. Sigurisht është shumë komplikume edhe tash ti edhe si trenere mëson edhe metoda të reja që ndoshta ti s'ke pas fatin me përkundër ndoshta dëshirës tonë me i mësu teknikat edhe sepse tash dim që detajet e bujnë perfekt nëse më thon një sportist. Do të flasim edhe më shumë edhe më tej edhe për garusit e tu, por edhe për klubin e Stepit. Po një prej arsyeve pse të më thirr ka qenë edhe publikimi që ke bërë së fundi në rrjetet tua sociale sa i përket ndërtimit të pishinës së parë olimpike që ne duke bërë, domethënë me si më thonë me buxhet familjar, se më kështu më shpreh. Si po shkojnë punimet edhe a është afër përfundimit? Pishina e re si vizion ka qenë shumë ma moti se sa pishina aktualet e cilën e kemi. Stepi është një biznes familjar, por në këtë biznes familjar janë të inkuadrum edhe punojnë si janë shumë ishnëtar të Kosovës, të cilët kanë qenë pjesë e klubit të notit Step. Krejt ka rrjedhë si një vizion i familjes tonë për me zhvillu këtë sport, edhe si një nevoj e Prishtinës, por edhe Kosovës për infrastrukturë funksionale sportive. Si që dim, as Prishtina, as Kosova deri tash nuk ka arrit me ndërtu një pishinë olimpike 50 metrëshe, e cila së pari është nevoj për qytetarët e Prishtinës edhe qytetarët e Kosovës, është nevoj shëndetësore, pastaj më i me cek edhe nevoj profesionale edhe nevoj për klubet e notit që ta zhvillojnë aktivitetin e tyre. Do më thonë, qëllimi parësor për pas anës profesionale, si që thash, është edhe inkuadrimi sa më shumë qytetarve për me u marrë me sportin e notit. Pika dytë, e cila është qëllimi jonë, më i me thonë, kryesor, është mbajtja e garave të nivellit të lartë. Kur kemi filluar ndërtimin e kësaj pishine, nuk e kemi menduar heq lojrat me zëtare, por tash është një mundësi e mirë që na ka ardhë, do më thonë edhe si Kosovë, por edhe klubit ton që këto gara të organizohen në pishinën ton, edhe pse kjo diçka për është
e largët ende, do më thonë deri në vitin 2030 nuk të të organizohen, por deri në atë kohë ne mendojmë që të organizojmë, deri atëherë mendojmë që të organizojmë edhe shumë gara tjera të nivelit të lartë, të cilat shërbejnë si gara kualifikuese për kampionatet evropiane, kampionatet botërore. Ne kemi edhe garën tonë e cila tentojmë të shtim, të afusim në kalendarin evropian të garave, Step International Meeting, e cila mbahet çdo vit në nëntor, por tani do ta transferojmë në pishinën 50-she dhe besoj që do ta ngrisim kështu nivelin e organizimeve dhe nivelin e pjesëmarrësve në këto gara. Sigurisht kjo ka më ndihmuar edhe në popularizimin edhe më të madh të sportit të notit. Siç e kam parë, do të thotë do të jenë dy pishina apo një e mbyllur, një e hapur, edhe një 25 metrësh apo ashtu e mbyllur. Sa ka qenë vështirë, mas pari sigurisht ju keni bërë projektimin, sa ka qenë vështirë me arrit deri në këtë pikë, sepse besoj tash kanë mbetë disa detaje siç po shoh në fotografi që i ke postuar atje, domethënë nuk besoj që ka dhe shumë punë e madhe që kanë mbetë për mua finalizuar. Shina ka filluar më ndërtu që 4 vite. Mendoj që është ky viti fundit edhe besoj që në shtator ose tetor do të funksionalizohet vetëm pishinat, por projekti është shumë i madh se sa pishinat. Domethënë tentojmë edhe me u zhëru në sportet edhe aktivitete tjera. Sa ka qenë vështirë, nuk po du me fokusu bisedën shumë në këtë anën negative ose në sfidat, sepse muj me thonë që për pas pishinës ajo ka mund të jetë gjithçka tjetër, ka mund të jetë komercializuar në çdo gjë tjetër, por është ai pasioni dhe vizioni jonë familjar për zhvillimin e këtij sporti, e cila ka shtymë ndërtu këtë pishinë. Megjithatë, roli i shtetit sa i përket investitorëve në këtë fushë, lë shumë për të dëshiruar. Megjithatë, ne jemi ende në negociata me Ministrinë e Kulturës edhe me Komitetin Olimpik sa i përket lojrave mesatare. Ne kemi qenë komplet transparent në këtë pikë dhe kemi thonë që për Kosovën gjithmonë po. Kështu që të shohim, kjo do të jetë një sukses i përbashkët i jonin nëse veçmëri me pas një bashkëpunim dhe një... Kishë me qenë shumë rëndësishme me ardhë dhe një dorë shtetit me ndihmu edhe sepse është edhe interesi i shtetit për lojrat që po flasim, pra lojrat mesatare, me pas një ambient tamam edhe për ngjarje tjera, po diçka që ka mungu edhe diqysh se të mos besoj që për shtetin nuk është ndë një punë e madhe me pas edhe kemi sa 23-4 vite që jemi shliru edhe nuk kemi një ambient tamam për sportista që sigurisht disa për tyre që ti një edhe kanë lonë është akrejt. Unë e kom fillu karjeran, e kom zhvillu, e kom mbaru, ka fillu mutrajem është duke zhvillu edhe ende nuk ka asnjë epilog të kësaj çështje. Kanë pishina publike kemi, është në Mitrovic, ka fillu edhe në Prizren para disa viteve, për nuk ka përfundu. Po e mbajnë në këmqin edhe... Mendoj që edhe arma fort e stepit nuk është vetëm infrastruktura, për janë kapacitetet njërzore. Unë mendoj që ekipi jonë, i cili përbëhet prej 11 trenerave, edhe prej një staf tjetër për cjallës 30-40 persona, është ajo që e bën stepin një shembull suksesi jo veç për Kosovën, po për rajonin edhe më gjërë. Ka shumë pak raste të tilla të bizneseve, më thonë, ose të klubeve, të cilat e zhvillojnë aktivitetin e tyre në këtë ritëm edhe me këtë kontinuitet, bazuar komplet në forcat e tyre. Më thonë 100% çdo investim edhe çdo sukses i notarëve tonë buran, do më thonë, prej investimit tonë edhe përpjekjeve tona individuale, si familje edhe si ekip i trajnerave. Po, këtë e dimën edhe pej përvojës, do më thonë, si gazetarë, këm qenë shumë shpesh në aktivitete juja dhe këm po atë vullnetin që e keni prej prindit edhe gjithë ju tjertë. Bisedum pra edhe për, do më thonë, qka ka me përmbajtë ose sa pishina kanë me qenë në këtë pjesën olimpike, sa ka me ndihmu tash, sepse kjo veç po shkojmë drejt fundit, siç po thua ti, sa ka me ndihmu tash me lecu punën ty dhe po edhe gjithë stafit që keni si trener, dhe kemi me pas shumë a shumë hapësirë, shumë a shumë mundësi, edhe shumë a shumë kapacitet me pranu se ndoshta pishinat aktuale që keni nuk mundet ndoshta me përballu edhe kërkesat që keni. Definitivisht, pishina aktuale është veç sa për mbjetesë të këtij sporti dhe jo për zhvillim të matutjeshëm.
Çka më i me thonë risi është që ekipi juniorëve të Italisë, reprezentacionit të Italisë, janë ekipi parë i cili ka bërë kërkesën me ushtru në pishinën e re, me zhvillu kampet përgatitore. Super. Ai është i pari, por ka pas edhe shumë kërkesa tjera, edhe kemi bashkëpunime me klubet të mëdha në Evropë, edhe këtu qëndron domethënë çelësi i suksesit tek bashkëpunimi, sepse ne nuk mund të zhvillohemi të vetëm, e duke marrë parasysh që në këtë periudhë edhe rajoni nuk po qëndron shumë mirë, as Maqedonia, as Malizi, as Shqipëria, asaj përket kapaciteteve njerëzore, asaj përket infrastrukturës, edhe kështu që edhe kjo mungesa e vizave na ka penalizu pak, kështu që s'kemi shumë shumë me pas kontakte, as organizime të mirëfillta, se mbas organizimeve do më thonë lindin edhe bashkëpunimet. E besoj që ka me qenë hapi i parë, do më thonë bajtja e kampeve përgatitore të ekipeve të forta, bashkëpunimi me ta. Një ndihmë e madhe në gjitha sferat për shtetin. Organizimi i garave të nivelit të lartë. Ne kemi edhe garat tona të cilat faktikisht janë të bo si një brendim i garave ndërkombëtare. Moj me thonë që Step Kids është njëna prej garave të cilat tentojmë me bo kështu një event megaloman. Do me thonë gjdo vit, moj prej 500 deri në 1000 fëmijë janë pjesë e këtyre eventeve. Dhe prej Step Kids ne marrim talentat më të mëdhaj të garave, i futim në grupet tona të akademisë të ekipit të parë, dhe ata pastaj zhvillojnë aktivitetin e tyre dhe prezentimin e notit në arenën ndërkombëtare. Për momentin ajo është garë e brendshme. Domethënë veç antarët e klubit të notit Step marrin pjesë. Por këtë garë tentojmë shumë shpejt, domethënë kur veç funksionalizohen pishinat, me bo një si një ligë të notit, edhe kështu mi inkuadru edhe bizneset tjera, edhe sponsorët, edhe garuesit tjerë nga rajoni, që të jenë pjesë e këtyre eventeve. Sepse si që thash, edhe rajoni nuk po qëndran shumë mirë, ka një rënje të numrit të notuzve dhe të cilësis, krejtë si pasoje pak e ikjes kapaciteteve njerëzore, do më thonë trenirat matë mirë nuk po qëndroj në këto vende, po edhe pak e mungesës së infrastrukturës, sepse pishinat publike në këto shtete kanë pas shumë krizat të mirëmbajtjes dhe funksionalizimit, menaxhimit, edhe si pasoj e kësaj, do me thonë, ka rro pak numri këtyre notuzve që nuk është mirë, kështu që Stepi po tentoj me imaginu që ka me qenë si një shpëtim për krejt rajonin, që me pas një vend takim për organizimet mëdhaja ndërkombëtare dhe për gara. Kjo me domos, kur të realizohet, ka me qenë sigurisht edhe ngritja nivelit të përgjithshëm edhe të organizimit të uj, po edhe të sportit të notit, po shpresoj se një sport shumë i mirë për sy, dhe kom pas mundësi edhe me komentu disa ngjarje të sportit të notit. Si me thonë, t'jep një knaci shumë të mirë dhe të veçantë. Unë përflasë për spektrit komentatorët e lemo të që më nëshme nga të regu pak më shumë. Në aspektin kështu shumë detësor, nuk ka diskutim, do më thonë njerëzve që mundën me hi në internet edhe me pa përfitimet shumë detësore. Unë e mirë nga me sport edhe me sport e tjera shumë, por nuk më i me zëvendësu notin me asgjë. Me të vërtet edhe për nga aspekti mental edhe nga aspekti fizik, do më thonë benefitet që i sjell noti nuk janë të krahasueshme në raport me sportet tjera. Po ndërsa noti kështu në nivel ndërkombëtar, më i me thonë që është në zhvillim e sipër, në lojra olimpike vetë se është sporti më i shikuar. Bashkë me atletikën e gjimnastikën. Po këtë kjo niveli elitar viteve të fundit ka pas një ndryshim shumë të madh, e cila u bë tematik pak në këtë komunitetin tonë, për shembull normat olimpike, do më thonë, qa që janë forcu, sa që tash as nën kampionja Evropës, për momente nuk ka normë olimpike. Do më thonë, cikli i ri olimpik ka qenë shumë i vështirë, kështu që duke marë parasysh gjendjen tonë përgjithsi në Kosovë, qysh po ecë, ka me qenë shumë e vështirë me pas një normë olimpike, tash edhe shtetet më të forta rajonale si Kroacia, Greqia, Serbia janë të mundu shumë me pas normën e tyre të parë olimpike, ala nuk e kanë mri shumica për këtyre shteteve. Kështu një fokus tjetër të madh që pe kam këtë periudhë është edhe me motrën, me Edën,
Ajo, vish ka pauzu tash studimet dhe për më fokusu 100% në natë. E ka pas një karjerë tepër sukseshme, po, edhe pse fokusi shumë ka qenë tek unë edhe i medjave edhe të i publikët shumë përgjësi edhe njëzve të sportit, po me gjithat Eda e ka ndru komplet këtë nivelin sportiv dhe të përfatësimit. Ajo prej moshës 13 vjeçare është pjesë e garave të mëdhaja. Do më thonë, ka qenë përfatësusja ma e re në kampionatin evropian që është në baj, do më thonë, në Glasgow, përfatësusja ma e re që ka nëtu ndo njëherë. Ka qenë finaliste e Grand Prix, finaliste e kampionatit grek, edhe tash pas një muje ka kampionatin botëror në Japoni. Êshtë duke përgatit, po? Po, do më thonë këto tentoj me hy me edhe në top 30 në, me rezultatet e saj. Ti e trenira saj, apo? Besarti edhe unë. Okay. Besarti është një, po, një ish notari klubit, po, po. Ajo është treniri i ekipës parë unë i akademisë, por me gjithat këtë ditën e edës e menagjoj edhe ushtrojmë bashkë edhe në fitnesë dhe do më thonë gjatë gjithë kohës jemi bashkë. Pas kësaj gare, do më thënë... Me relaxu paka, është ma e mirë motra, jetë e ma e mirë? Definitivisht është Eda, tash çdo gjenerat që po vjen është ma e mirë se tjetra dhe kjo është e mira dhe duhet jetë synimi, po me gjithat Eda ka fillu në karjerën krejt kushtet tjera, me mundësi komplet tjera, dërsa karjera jam ka fillu në 2006, do më thënë me një pishin 17 metrë. Shumë ashtirë. E përmende... Mos të qëndrojmë shumë largë notit, sepse do me të pyta pastaj edhe për disa sporte që edhe ti ke garut kom pa edhe vetë në një meeting në Batlav, nëse zgaboj, me një, ka qenë, zdi, 2-13 km, ose ndoshta më shumë, sa ka qenë noti, ka qenë e fështiro në me pa lejmë të që ke notu. Sa është niveli i knaqëm i sportit në notin, në përgjësi, nuk përdu më i atje se di që ka disa probleme me federat, aty nuk përdu as me diskutu, sepse shumë e thellë, po në përgjësi, sa është i knaqëm niveli, me gjithë të kushte që i kemi me garu si tonë, po flasë edhe brenda, po edhe jashtë, po dalim më prezentu. Muj me thonë që po filloj prej nivellit rekreacional së pari, menoj që ka një ngritje të vedijës së prindërve për mi dërgu fëmijët e tyre në natë. Unë nuk kam statistika të sakta, po bas asaj që shë, unë mendoj që noti është sporti numër një në Prishtinë pas futbolit, me numër të pjesëmarrëse dhe me të interesuarit. Kjo në është ta përshkak të natyrës së sportit, sepse një fëmijë cili ka deformitete trupore ose ka devime në shpinë ose ka ndonjë problem tjetër shëndetësor, natyrshëm drejtohet tek noti dhe nuk drejtohet te një sport luftarak për shembull. Ndoshta është edhe natyra e sportit ajo e cila i bën këto statistika pozitive, por definitivisht janë edhe mundësitë dhe shërbimet, sepse ka plot sporte, shumë aktivitete në Prishtinë, por nuk kanë njerëz dhe nuk kanë klube të cilat e zhvillojnë aktivitetin e tyre 12 muajt vitit. Për shembull, tenisi ndoshta zhvillon 5-6 muaj ose sporte tjera, edhe kjo i penalizon pak këtë aspekt. Por noti definitivisht kështu ka pas një ngritje enorme, sidomos në Prishtinë, më i me folën për qytete tjera. Dërsa këtë nivelin elitar, ka shumë faktor që determinojnë një rezultat elitar sportiv. Faktori numër një, menoj, është që nëtusit kulminante edhe në botë, për edhe në Kosovë janë të moshave të mitura, janë të ri. Nuk i nëtus kulminant 35 vjetë, 28 ose 29 vjeqë, janë shumë pak. Do me thoni nëtus kulminant në Evropë mundet me qenë 14 vjeqar, ose 15 vjeqar. Ka rekorder evropian që kanë thyrë rekordin e Evropës në moshën 12 vjeqare. Ndërsa ata njëherës të këna konsideron si fëmi, faktikisht ata jenë tuk e zhvillu profesionin e tyre, do më thonë janë kolmë karjeras. Niveli është ngrit, jo me ritmin që e kemi dëshiru, duke marë parasysh që sistemi shkollor dhe sistemi sportiv të na nuk ka kur që farë ndërlidhje. Dhe fëmi e ton janë edhe fëmi që shkojnë shkollë prej orës 8 deri në ora 3 dhe vinë me ustërvit. Do me thonë, deri në moshën 14-15 vjeqare, ne me Balkani nuk kemi asni dalem. Me me thonë që jemi një hap para atyre. Edhe me thonë, me të gjitha sportet, me thonë kështë. Me sigurin gjitha sportet, po për natë jam shumë e sigur. Si që tash edhe kemi notus të cilët janë
ranglistë Evropës të parën në mesin e 1000 ose 2000 notarëve të asaj grupmoshe. Por problemi qëndron kur po dalin në shkollë të mesme, pastaj në fakultet, sepse natyrshëm edhe zgjedhja e prindërve po është nga arsimimi. Nëse një notar i moshës 13 vjeçare duhet brenda javës me notu 18 deri 24 orë, në ambrim me zhvillu vetëm 12 deri 16 orë brenda javës. E një notus në Serbi, i cili zhvillohet në akademi sportive, ai i përfundon brenda javës 24 orë pune. Dhe kështu brenda një viti, dallimi mes dy notarëve është shumë i madh. Do të thonë brenda vitit bëhet ky dallim. Kështu që orët e punës janë mungesa jonë më e madhe, do më thona nuk kena mundësi me zhvillu qatë shumë orë punës për shkak që fëmijët janë edhe në shkolla dhe shumica nuk jetojnë afër pishinës, do më thonë janë ende i binë prenderit dhe kështu është një nivel amatori zhvillimit. Por pas, mu i me thonë, edës ose disa notarve tjerë të cilët e kanë sakrifiku shkollimin për hirë të karierës, po jo dhe për shumë gjatë. Pas lojrave olimpike Paris 2024, Eda nuk menaj që do tjetë e gatshme me zhvillu karierën dhe për shumë gjatë, sepse ajo është edhe njëtë në kodër një studente shumë e mirë edhe s'mundet me... E kjo është, ndoshta këto pishinat ka me bu një letësim edhe për juve me bu si qendrë nacionale, që është edhe temi zgjedhe, do me thonë sport e dënë këtë sakrifis nëse vendosë për më bu sportist, do të shumë sene milionana, është ndoshta mas ushtris një deg ma disiplin nuk ka, do me thonë që për me mujtë me arritë, më thonë, talentin e dim këjtë me pasë shumë njerës, po puna e madhe e më pushtë dhe talentin kjo është një thonë. Unë thamë definitivisht që sporti është profesioni ma i fështirë, thamë kështë dhe në mesin e shëqërisë tamë të cilit kam profesione tjera. Cilë nuk e di që është sporti. Sporti është profesioni ma i fështirë, po është edhe një farë sfide e dekadës a shekullit, do me thonë, për tritë edhe për fëmijë tonë, sepse tash gjithçka është më atraktive se sa disiplina, gjithçka është më atraktive se sa puna e mundimshme, kanë shumë zgjedhje dhe kanë shumë rrugë tjera se sa me mundu vetën në sport, kështu mënej që e shohin tri tonë, kështu që e kena edhe këtë krizën e menaxhimit të këtyre situatave, nuk është vetëm për këtë sport, nuk qëndron vetëm për Kosovën, qëndron edhe për shtete tjera, që fëmijët prej 13 deri në 17 vjet është shumë e vështirë me i mbajt me këtë volum ose me intensitet për vite të tëra. Edhe bëhet ajo më e vështirë kur Kosova nuk ja një punën. Kosova dhe pasaj ki edhe këto vështërsit përgatitesh në shtap një vjet ose dy ose ma shumë, edhe jo ki probleme vize, kjo është një dëshpërim që sigurisht s'ka qare mos me ndikun të se cilë sportista kemi pas. Kjo ka qenë një penalizim të e për i madhë, nështë ajo mbu edhe kështu pak baja të e folë, po... Jo se s'ke qenë më të stanin. Ka fmi që kanë fillu karjerën edhe kanë përfundu, dhe gara ma e lartë që kanë qenë në Shkup, ose në Tiran, sepse pajisja me vizja nuk ka qenë gjithmonë e letë, shumë shpesh jemi edhe refuzu, shumë shpesh i kemi hup garat kualifikuese si pasoj e procedurave burokratike, këto probleme të zakonshme, por besoj që viti 2024 du të me qenë një vit kështu i kthesës së madhe në sport, edhe sa i përket zhvillimit, po edhe sa i përket udhëtimeve të sportistëve tonë, besoj që kam u lehtësu kjo procedurë shumë. Unë mendoj që kjo kam ju ndihmu më zhvillu në shumë aspekte, jo veç në aspektin sportiv, po shumë kultura të reja, bing të një eksperiencë dhe fillojmë edhe na me ndryshu do sene cilat sigurisht nuk na pëlqejnë. E përmende edhe ti vetë që je marrë edhe me sportet tjera, ke marrë pjesë në garat që janë shumë të vështira si Ironman, për ndryshe Ironman unë veca juna me lexu, e kum di që është një kombinim mes notit edhe bicikletës, po është edhe vrapimit, apo? Na tregoj për çdo pjesëmarrë tua, Sara, ke marrë pjesë edhe sa vështirë, tash mos me tingëllu ashtu keqën, po s'kemi shumë femra që mirën me këtë sport, që është mjaft i vështirë se kemi bu 90 kilometra e bicikëlle. Unë e përcjelli shumë sportin, jo veç notin, industrinë sportive kështu në përgjithësi edhe trendet që janë në sport,
pëthuj se gjitha disiplinat sportive i shikoj, i analizoj nivellet e kompeticionit edhe tjera. Triatloni prej viti 2012 e kom për cilë, nuk ka kampionat evropian ose botëror të cilë nuk e kom shiku, ose në lojra olimpike, të punton edhe garuste edhe garen edhe komplet atë se që ka ofran triatloni. Unë pasi e lash këtë noti në vitin 2016, pas lojrave olimpike, e kom pas një pauzë rreth një vjetë saj për këtë aktivitetit sportiv. Pas taj kom dasht thjesht u ko një synim, më i me thonë, komplet personal, as kom dasht me inkuadru në federata, po në prezentim të Kosovës në nivelin që e kom pas si notare. Ironmani është gara më e fështire që ndryshmëris një ditore në botë. Synimi jam i vetëm ka qenë me qenë shqiptarja e parë që ka përfundu këtë lojtë garës. E për me përfundu këtë garë, pas taj ko marrë pjesë edhe në gara tjera që janë sprint triathlon, gara të qiklizmit, maratonat të notit, po krejti ku mbo me synim që me përfundu këtë garë, thjesht me kalit trupin me trauma që me përfundu garën në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu para dy viteve në Hamburg, Gjermanisë, kom arrit me përfundu garën, e cila është gara me fështirir e që dushmëris një ditore në bot, janë tri sporte në një. Është noti për rreth 3.8 km, qiklizmi 180 km dhe vrapimi 42 km. Tamam maraton. Po, këtu kom pas një përparësi se me qenë notare është shumë përparësi në triatlon. Thjesht e kom shfrytzu këtë mundësi, po s'kom qenë qiklise, s'kom qenë vrapuse, sidomos me vrape kom pas te përfshtirë, se dhe në tutë kështë në mënyrë natyrore, jashtë a ujit qalojnë pak mi bo këto sporte tjera. Po për post Ironmanit i kom kryu edhe dy half Ironman quen, gjysëm Ironman në Marseille të Francës edhe në Turqi, kampionatin e Kosovës në triatlon, për tri vite kom qenë kampion e Kosovës, disa gara të qiklizmi, disa gara rajonale, më i me thonë që medaljen e parë rajonale të triatlonit në Kosovë kom pru në vitin 2021 në Tirana triatlon, por nuk është një diçka që e kom pas një ambicje më marrë kështë mënyrë afat gjatë, tash kësi vjetë e kom përfundu një garë kështu veç për qef, por nuk tentoj kështu me e vazhdu, për shkak që kitë fokusin e kam të klubi, të notust, edhe tek menaxhimi sportiv ashtu edhe si që i kom përfundu edhe studimet në sport management në Romë, në Italië dhe të ndoj që me zhvillu këtë... Një qka shumë interesant dhe që besë që pak nësë me më thonë kolegjet e tua kanë mujtë me bo bisedun për shumë qka rita ishte shumë knaci edhe me këtë mentalitet edhe me këtë dëshirë që kite për sportin rrjedhimisht datët e notit, mendoj që shumë shpejt kemi me pas edhe kampione edhe në sportin e notit, edhe nëse ka jetë gjatë kjo emision sportoni, kemi me pas qef me pas edhe mysafiret në tusët e tua, në zanset e tua që mi promovu së është, që kjo është aja që ka mujmë një name po media, që nga njëherë edhe kjo jep një shtys, një motivim shtes, sepse vinë fjallët mira dhe vinë, si me thonë, ngritet motivi edhe i garuze, këto sigurisht e dinë dhe të vetë prej përvojës. Sportet me sportet ka një dalim shumë të madhe, nuk më vjen mirë kur krahasohen, nuk është njëjtë, do me thonë, si basketbol me mri në finalit e kampionatit botëror, nuk është njëjtë si nat me mri në gjysmë finale, nuk është njëjtë si gjimnastika, tenisi, vrapimi, judo, karatea, e të sportet tjera, do me thonë me qenë sportist elitar nëtë, mund është mi qenë edhe numër 40 në botë, edhe numër 50, edhe teniser, më shmukon i 200 në rang listën botërore për ti konsidero është një sportist elitar. Po me gjithat, synimi dhe energjit e mija dhe gjdo ato mi jemi këto vitet e arshme, bashkë me ekipën e trenirave në step, është sigurimi një medaljes elitar në këtë sport, edhe pse mujë me thonë që për momentin nuk është diçka shumë e afërt, po kjo është synimi jem, unë tash jam vishë 27 vjeqare, jam njëra prej pak trenirave femra, edhe në rajon edhe në Evropë, ka shumë pak trenire femra të cilat kanë notaret e vetë elitar në këto gara, po mendoj që ky komunitet të cilën e kemi, ky grupi fëmive, ky grupi prendve, kjo energji e cila në rëthanë, pa tjetër ka me prodhu një rezultat elitar.
ndoshta jo në një tarmë shumë tafër, por brenda kësaj dekade shumë besoj fuqishëm, kështu që kemi me pas një rezultat madhon këtë sport. Unë besoj edhe në fuqishëm duke parë dhe angazhimin edhe të ndim po edhe krejt familjes zëqiri soj për këtë notit, edhe tash kamu finalizua edhe një andër e gjithë në Tuzve me pas pishin olimpike. Rita, të falimderoj shumë që kjo arë një intervjist pas një kohë gjatë në media dhe për e të parë në radio që shte edhe ti. Ishte shumë knaci edhe po thëmë që sportoni është qelë për krejt sportistat e notit edhe kur ka në rezultat që dohet me u përmendë dhe diqka gjithmonë në shumë na kontaktu edhe me ardhë edhe me na tregu për rezultatet e stepit, po edhe tuat gjithashtu. Faleminderit shumë për mundësinë, faleminderit për hapësirën, po megjithatë faleminderit për këndvështrimin që pia sill notit edhe sportit në përgjithësi, se me të vërtetë kemi nevojë për debate dhe me pas njerëz të sportit më shumë nëpër emisione, për me i fol sfidat edhe për me i promovu sukseset, sepse pak flitet sa ka suksese. Sepse thjesht hapësira mediale është koncentru në gjëra tjera, në tema tjera, të cilat menej që qytetarët e Prishtinës e të Kosovës ma shumë pingarkën se sa pi drejton ose motivan drejt rrugve kështu të suksesit. Këtë më nu me bo kur edhe kom bisedu me Durimin që kur të filloj në sporton me bo diçka pak ma ndryshe dhe me jep hapësira dhe sporte ose jo veç futbolli është sport ose jo veç basketbolli është sport, kështu që e thash edhe një herë faleminderit shumë që bisedum pak për notin, ndoshta nuk mjafton krejt kjo kohë, por e thash që kemi pas hapësira gjithmonë edhe për rezultate të tjera me bisedu në sporton. Faleminderit edhe një herë, ishim me Rita Zeqirin, dëgjojmë pak muzikë dhe rikthehemi sërish në sporton.